Ashtu si që është bërë tradit, familia e Shën Shtjefnit ka organizuar në Kalan Rozafa me Shën e Shenjt të Shën Shtjefnit, pajtorit të qytetit të Shkodrës. Si pas organizatorve, kjo mesh zhvillohet çdo 26 djetor, dërsa ky është viti 12. Ka qenë familitari i Shkodrës Dom Arturjaku, a i cili për para vjetra besimtarve të krishterë ka kremtuar meshën e shenjt. Gjatë predikimit, Dom Arturjaku ka theksuar se duke qmuar historin dhe trashëgimin duhet së bashku të luftojmë për të vërtetën e paqen, për të ndërtuar kulturën e pranimit të tjetrit. Besimtar të dashtën, duke qmu historin, trashëgimin e pasën, duhet së bashku të luftojmë për të vërtetën, për paqen. Duhet të luftojmë për të ndërtu kulturën e pranimit të tjetrit, kulturën e dhurimit. Duhet që mbi themelet e trashëgimisë tonë shpirtënore e kulturore, të ndërtojmë të ardhmen e vendit tonë me stilin e përvojtnisë. Gëzuar gjithë dhe festën e pajtorit tonë, Shën Shtjefnit, e të bashkohemi të gjithë në lutje, për paqen. Kush do të qëndrojmë deri në fund, do të qelbohet. Të qëndrojmë deri në fund duke shpall të vërtetën e duke nëriqu botën me dashninë e Zotit. Në 26 dhjetor të krishterët përkujtojnë festën e Shën Shtjefnit, pajtori katedrales dhe objektit në Kalan Rozafa, sipas drejtuesve të kishës katolike.